Salut à tout le monde. Je vais vous présenter avec les nouvelles connaissances qu'on va prendre de 27 avril jusqu'à 30 avril avec la 9e classe. C'est leçon 31, vas-y fonce, c'est leçon 32, il faut avoir un bon œil. Situation d'apprentissage. Apprendre les différents prérequis grammaticaux et lexicaux et parler des métiers qui nous font rêver. Résultat d'acquisition des compétences du domaine selon le thème donné. Les élèves vont apprendre le lexique, les métiers qui font rêver, les qualités pour exercer un métier et la grammaire, la négation, la cause, les adjectifs indéfinis, l'obligation, les pronoms indéfinis, savoir et connaître. Les mots-clés. Au cours de cette semaine, on va apprendre des différentes règles grammaticales et lexiques sur les métiers de rêve. Leçon 31, grammaire. Je vais vous parler en français et je vais vous faire des traductions dans des cas importants. Pra do t'ju flas në frëngjisht, ndërkohë do t'ju bëj përkthime në raste të veçanta dhe në raste të rëndësishme. La négation, kemi të bëjmë me mohoren. Il y a 3 cas de négation, pra kemi 3 raste të mohores. Sans, pa, që shoqërohet me infinitiv, plus non sans article, pra me një emër pa një shquese ose ushquese, et plus pronom tonique. Exemple, entre sans faire de bruit, sans plus non sans article. Sans courage, tu ne réussiras jamais. Sans plus pronom tonique, partez sans moi. Il faut faire attention parce que sans plus infinitif, le sujet de l'infinitif et du verbe principal est le même. Pra krye fjala e foljes në formë të pasgjedhuar dhe asaj të foljes kryesore, pra që zgjedhohet, është po e njëjta. La deuxième négation de e, u, në, ni. Pra mohorja kur kemi në fjali e lidhëzën e ose lidhëzën u ose. Do t'jetë në, nuk, as. Shikojmë shembujt. J'aime le rock et le rap. Je n'aime ni le rock ni le rap. Më ndiqni me pjesën e shkronjave me të zeza që i kanë vendosur në të njëjtën mënyrë siç është tek rregulli edhe në praktik. Je prends du pain et des croissants. Je ne prends ni pain ni croissant. Tu as un crayon ou un stylo, pra kemi lidhëzën u, kemi dhe artiklën defini pra nyjet joshuese. Në mohore do të kthejmë, je n'ai pas ni crayon ni stylo. Ose, je n'ai pas de crayon ni de stylo. Ni ne, pas de, ni de. Je ne prends pas de fromage ni de beurre, pra nuk marr djath as gjalp. La cause, shkaku. Lidhëzat puisque, me qënse, comme, me që. Cause connue de l'interlocuteur. Fjalia do t'jetë, pra, çfarë tregon dhe kur e përdorim lidhëzën puisque. Puisqu'il n'a rien à faire, donne-nous un coup de main. Ose, lidhëza comme, toujours en début de phrase, la kemi gjithmonë në fillim të fjalisë, et annonce un constat. Pra, anoncon tregon një konstatim. Comme tu n'as pas d'argent, me që nuk ke para, tu ne peux pas sortir, nuk mund të dalësh. Pra keni kujdes pozicioni kur i vendosim në fjali dhe rastet kur i përdorim. L'adjectif indéfini. Mbiemrat e pacaktuar. Ju a kanë vendosur përbri. Quelques, certains, plusieurs et chaque. Quelques petit nombre indéterminé de personnes ou de choses. Pra përdoret për një numër të vogël të pacaktuar njerëzish ose sendesh, gjërash. Shembulli. J'ai téléchargé quelques morceaux pour le boom. Pra, kam shkarkuar disa pjesëzat për festën. Certains do të përkthejë disa ose një farë. Petit nombre de personnes ou de choses,
Qu'on peut identifier, pra është një numër i vogël, personash ose gjërash, sendesh që neve mund të identifikojmë. Exemple, certains copains du collège ne sont pas venus. Disa shok të shkollës nuk erdhën. Plusieurs është shumë. Toujours au pluriel, do ta përdorim gjithmonë në numrin shumës. Nombre plus ou moins important është një numër pak a shumë i rëndësishëm. Plus de 2 pra është mbi 2, 2 e lartë. Plusieurs grandes écoles ne l'ont pas admis, pra shumë shkolla nuk e kanë pranuar, nuk e kanë Chaque, çdo, toujours au singulier, gjithmonë përdoret në numër njëjës, indique que dans un ensemble les éléments sont pris un par un. Tregon se në një tërësi elementet janë marrë një nga një. Chaque élève apportera quelque chose. Çdo nxënës do të sjellë diçka. Pra keni kujdes se çfarë tregon gjithsecila prej këtyre adjektiv indefini, pra këtyre mbiemrave të pacaktuar. Leçon 32, mësimi 32, il faut avoir un bon œil. Duhet kesh një sy të mirë. Présentation de nouvelles connaissances, c'est le lexique. Pra, si fillim do të merrem me leksikun, les métiers qui font rêver, profesionet që na bëjnë të ndërojmë, les qualités pour exercer un métier, cilësitë që duhet për të ushtruar një profesion. C'est le vocabulaire ici, les expressions et les mots nouveaux, vous devez les traduire. Grammaire, l'obligation, pra gramatik kemi l'obligation detyrimin. Janë dy shprehjet, il faut, duhet, il est nécessaire ou indispensable. Ju jepen strukturat përkatëse dhe fjalit përkatëse sipas strukturave. Pjesa e dytë e fjalisë pra që vjen gjithmonë pas kësaj shprehjeje il faut, ju a kam bërë me ngjyra të ndryshme dhe i keni të vendosur në praktik sërish sipas ngjyrave që të kuptojmë ndryshimin që bëhet. Shembulli është il faut plus que plus subjonctif, il faut que vous finissiez avant midi. Il faut plus infinitiv, pra përdoret dhe me subjonctif dhe me infinitiv, por subjonctivi do kënd përpara gjithmonë. Il faut finir avant midi. Shpreha tjetër, il est nécessaire ou indispensable, do ta përdori me de plus infinitiv ose que plus subjonctif. Shembull përkatës i kemi. Il est nécessaire ou il est indispensable d'avoir des diplômes pour faire ce métier. Pra keni kujdes, de plus folja pa zgjedhuar mbrapa. Dhe il est indispensable qu'il ait un excellent appareil photo pour commencer ses études. Il est indispensable que plus mënyrë lidhore. Gjithmonë duhet kemi parasysh que plus lidhore, de plus folje pa zgjedhuar. Les pronoms définis. Më përpara folëm për les adjectifs indéfinis që do të shoqërohen gjithmonë me një emër mbrapa. Les pronoms définis janë për emrat e pacaktuar. Quelques-uns ou quelques-unes. Quelques-uns, disa nga ata ose disa nga ato. Des livres de Camus, librat Camus, j'en ai quelques-uns, kam disa prej tyre, pra kam disa nga ato, nga ata libra. Certains ou d'autres. Disa dhe të tjerë. Certains copains du collège ne sont pas venus. Disa shok të shkollës nuk erdhën. Vazhdojmë me një fjali tjetër. Les uns ou les autres. Certains copains du collège ne sont pas venus. Në këtë rast pra certains e kemi adjektif indéfini. Nëse do ta themi pra me përemër të pacaktuar, do ta kemi certains ne sont pas venus. Disa nuk erdhën. Les uns et les autres, les uns do të përkthehet ose ca, les uns les autres, ose një far, ose një pal, pra varet gjithmonë nga kuptimi i fjalisë. Për shembull, les uns ont terminé les projets, les autres pas encore. Pra, disa, ose ca, ose një pal, e kanë përfunduar projektin, e les autres pas encore, të tjerët jo. Pra, pala tjerët jo, të tjerët jo. Plusieurs, do të përkthehet shumë, parmi mes copains, ndërmjet shokëve të mi, plusieurs rêvent d'aller à New York, shumë ndërrojnë të shkojnë në New York. Chacun, chacune, secili ose secila. Donnez un cadeau à chacun, jepini një dhuratë secilit, pra gjithë secilit prej tyre, et chacune de vous chantera en français, secila prej jush do të këndoj në frëngjisht. Grammaire, savoir et connaître, pra do të kemi sërish gramatikën, foljen savoir dhe foljen connaître kur i përdorim dhe rastet përkatëse.
Savoir ka strukturën plus no, pra shoqërohet me një emër, je sais ma poésie par cœur, e di poezin time përmendësh, savoir plus infinitiv, pra savoir plus një folje pazjetuar, tu sais faire des figures acrobatiques, dhe savoir plus que plus kompletiv, që do t'jetë je sais qu'elle a échoué. Kini kujdes strukturën e fjalisë që kërkon folja savoir pra mbrapa. Folja connaître është një plus no, pra kërkon mbrapa një emër gjithmonë. Rastet janë, vous connaissez Camille, a e njihni Camilën, dhe tu connais l'italien et le français, ti njeh italishten dhe frëngjishten. Si vous avez des questions à me poser, écrivez-moi. Merci beaucoup de votre collaboration. Au revoir.